אמינא קי אן דריבטה פונקציונלית אמוניה אוקוט, את הצילת ספוק אוני אטומי הידרוג'נית, אשתה זרנצוע מגרופין אלקיל או סהריל, סיפושים נא מטיל אמין. Në molekulën e amoniakut, atomi azotit është me hibridizim SP3. Tri orbitale hibride SP3 përdorin për të formuar lidhje një fishe sigma me tri atome të hidrogenit, kurse orbitalia e katërt është zënë nga një çift i lirë i elektroneve. Kjo strukturë amoniakut ruhet edhe në amina. Molekulat e aminave janë në formë të piramidës trigonale, ku atomi azotit është i vendosën në kulëm të piramides. Qifti lirë i elektroneve në atomin azotit përsakton dy vetit kryesori kimin këtë aminave. Së pari, aminat janë bazat të Bronstedit pasi mund të pranojnë jonin e hidrogenin nga uji. Së dyti, aminat janë nukleofile pasi që qifti lirë i elektroneve tërhiqet nga pjesa me ngarkesë pozitive e molekulave polare.